i pozicionit që kemi marrë ne, as i pozicionit që ka marrë Bashkimi Evropian. Është rezultat i luftës, se ka dhe vëndet tjera që nuk e ka marrë të pozicion dhe po paguajnë të njëjtën kosto, sepse ekonomia është e ndërlidhur tani më. Dhe ndërprerja e zinxhirëve të lidhjeve ekonomike sjell këtë turbulencë që unë jam i bindur që Bashkimi Evropian i ka kapacitetet për ta kapërcyer, por do të kërkoj pak kohë, sepse ka të gjithë fushinë e nevojshme. Dhe ne duam që të jemi pjesë e kësaj mundësie, pasi ne nuk e kemi atë fushi në vendet e Ballkanit Perëndimor, kurse Bashkimi Evropian e ka. Bashkimi Evropian do të mund ta kapërcej këto. Dhe madje nuk e kishim folur se sot do të takuam dhe e tha Zoti Borrell këtë përpara se sa ta thosha unë gjë që e keni dëgjuar nga unë, e gjithë shpresa, ose Zoti Borrell përmend një shprehje që është shumë e rëndësishme për të mbajtur në mendje. Ngritja e çmimeve është armë që Rusia kërkon ta përdorë kundër nesh, si vende për të kundërvendosur opinionet publike ndaj qeverive në mënyrë që qeverit të fillojnë të çedojnë në raport me presionin që po i bëjnë Rusisë, jo për Ukrainën në vetvete, po për të garantuar të ardhmen e të gjitha vendeve që janë në radh pas Ukrainës dhe për të shmangur një luftë të tretë botërore. Faktikisht. Kështu që këtë armë që Kremlini po e përdor, ne duhet ta neutralizojmë me shumë durim, me shumë vendosmëri dhe me një qartësi të madhe që kjo nuk është një luftë që nuk na përket. Kjo është një luftë që na përket tërësisht. Se është një luftë për të mbrojtur atë që ne kemi fituar si shqiptar 31-32 vjet përpara dhe për të mos u kthyer atje. Por është edhe një luftë për të mos lejuar që forca e Rusisë të shtrihet përtej duke ardhur deri këtu ose duke shkuar deri poshtë. Dhe besoj shumë që Bashkimi Evropian i ka gjitha fuqit që këtë armë ta neutralizoj. Dhe do ta neutralizoj. Jam i sigurt që do ta neutralizoj sepse i ka të gjitha resurset. Dhe këtu është e rëndësishme që Ballkani Perëndimor të jetë pjesë e gjithë kësaj. Ndërkohë që për te isha kas, për sa i përket pjesës tjetër, asaj të integrimit, në kuptimin e hapjes formale të bisedimeve, të kapitujve, të hapave, ajo është pjesa më pak do me thënë se sot në raport me gjithë këtë pjesë tjetër që tregon qartë që ne jemi pjesë e të njëjtës familje, e të njëjtës bashkësi, në të njëjtin front, dhe edhe kjo që ndodh sot e forcon edhe më shumë këtë lidhje, forcon edhe më shumë bindjen e vendeve anëtare për vlerën që Shqipëria mishëron si një realitet modest në përmas, por cilësisht i qartë në raport me këtë komunitet vlerash, dhe forcon edhe bindjen tonë që kjo është zgjedhje e duhur, që ne i përkasim
këtij komuniteti dhe jemi këtu të vendosur dhe në fund. Këta do detyrohen të martohen me ne në fund. Nuk kanë ku shkojnë. Është vetëm çështje kohe. Nuk e shmangin dot martesën. Por ne duhet rezistojmë me gjithë forcën e pasionit dhe dashurisë tonë që duhet ta tregojmë me durimin që kemi. Faleminderit shumë. You talking about marriages, there are different kinds of marriages. Meqen se po flasim për martesat, ka lloje të ndryshme martesash. Po mirë, nuk po e ndërlikojmë atëherë, meqen se kishte vetëm dy pyetje. Faleminderit.